tomorrow! Florian Marku dhe Albanian King, si që njët në Britani ose ndryshe mbreti Shqiptar, do të përballet sonte në boks me uellsianin Jenkis për të mbrojtur titullin ndërkombëtar në kategorin IFB. 29-vjeçari Shqiptar nuk një asnjë humbje në karrierë në 11 luftime, ndërsa sfida me uellsianin do të ndihmoj për të rritur më shumë popularitetin, pasi Jenkis numëron 30 ndeshje në boksin profesionist, 23 prej të cilave i ka fitore, 8 me KO. Në stadiumin e Newcastle në orën 20, lufta nuk do të mungoj, pasi në peshimin zyrtar nuk kanë munguar incidentet për të provokuar, uellsiani tentoi të puthë Markun, por shqiptari u kthye egërsisht duke e kapur prej fyti, një gjest që u kritikua jo pak, por boksieri më pas tha se puthjet janë për zonjat, jo për mua. Sa i përket përballjes në ring, Marku tha se është një nga kundërshtarët më të mirë që jam ndeshur, duhet një fitore e bindshme, që emri im të rritet akoma më shumë. Në këtë përballje, Marku vjen pas ndryshimeve të rëndësishme me ekipin dhe trajnerin,